Qeveria dhe bashkitë e fituara prej saj kanë vjuar të shpërblim pjesëtarët e grupit Basha-Alibeaj për shërbimi që ata u bën në zgjedhjet e 14 majit. Vetëm pak ditë pas mbajtjes së këtyre zgjedhjeve, dy bashkitë të vendit Lushnja dhe Vlora i kanë dhënë dy tendera kompanisë së vëllait Agron Kapllanajt. Konkretisht, në datën 30 maj, kompania Shkëlqimi 07 është shpallur fituese me ofertë 20 milion lekë të reja e tenderit për rindërtimin e rrugës Lazgush-Poradeci në bashkinë Lushnje. Në këtë tender merrnin pjesë 14 kompani, por të gjitha janë skualifikuar dhe fituese e shpallur pikërisht kompania e vëllait Agron Kapllanajt, ku ky fundit ishte kandidat i grupit Basha-Alibeaj në bashkinë Mallakastër. Gjithashtu kompania Shkëlqimi 07 ka fituar në 23 maj një tender me vlerë 33 milion lekë të reja nga bashkia e Vlorës. Sipas tenderit, parashikohet rehabilitimi i disa rrugëve në disa lagje të këtij qyteti. Në total, vetëm pak ditë pas zgjedhjeve, kompania e vëllait Agron Kapllanajt ka marrë rreth 500.000 euro tendera nga buxheti i shtetit, por më herët përpara zgjedhjeve kjo kompani fitoi tendera nga 10 bashkitë të vendit me vlera deri në 2.5 milion euro për asfalt elektoral në bashkitë socialiste.